të ndëruar bashkëqytetarë, e ndije vendin jashtëzakonisht krenar që jam biri këtij vendi. Të gjithë jemi dëshmitar që ekonomia e vendit tonë është pothuajse në shkatërrim. Të gjithë jemi dëshmitar që 2 nga 3 të rinj i kemi pa punë. Të gjithë jemi dëshmitar që zhvillimi i qytetit tonë ka stagnuar pothuajse plotësisht. Këto 2 vitet e fundit, Unioni Demokratik i Shqiptarëve ka arritur që eksperiencën e vetë 20 vjeçare ta gërshëtoj me frymën dhe idenë e re, realizator të së cilës do t'jenë kuadër të rinj. Prandaj të dashur qytetar, ju ftoj që me 26 janar të rumbullakoni numrin 6 për të ndihmuar ulqinit tonë, për të dhënë një dorë rimikëmbjes ekonomisë, turizmit dhe bujqësisë, për të dhënë një dorë kulturës dhe sportit tonë. Votoni Unionin Demokratik të Shqiptarëve. Votoni për ulqinin që duam. Zoti e dhash mëshirën dhe bekimin e vetë për komin tonë dhe vendin tonë. Zoti e dhash bekimin dhe mëshirën e vetë për ju dhe familjet e juaja. Shkohë, dhe që shkohë.